Siguria rrugore është cilësuar sfidë në një kohë që pritet fluksi turistëve të huaj gjatë verës. Zëvendës kryeministri a theksoi se në fund të qershorit do të hapen disa akse të rëndësishme që do të ndikojnë në rritjen e sigurisë rrugore, por edhe në uljen e trafikut në qarkullim. Zëvendës kryeministri a bëri me dije se në disa akse kryesore do të vendosen tabela informuese në lidhje me trafikun. Një autostrad, ajo e Thuman Kasharit, me 130 km në orë, diçka që do të dojë vëmendjen tuaj, pasi janë akset e reja, janë akset pa njohura për drejtuesit e automjeteve që operojnë në Republikën e Shqipërisë, por imagjinoni për të gjitha ato automjete që do vinë në vendin tonë. Do të vendosen në pika të rëndësishme duke nisur nga ky sezon, tabela informuese, të cilat po ju jap një shembull për ta bërë më konkret që mos të diskutojmë në abstraksion, do të kemi në para arritjes në nyjen e Rogozhinës, do të kemi tabelë të vendosur atje që tregon se si është fluksi i trafikut. Ministri i Brendshëm Tauland Balla paralajmëroi drejtuesit se nuk do të tolerohet asnjë shkelje, ndërsa trafiku do të monitorohet me dron. Në funksion të monitorimit të akseve rrugore, ne kemi marrë masat për të përdorur pajisjet teknologjisë më të lartë për të evidentuar shkelësit, cilat kanë të bëjnë me radar, kamera, dron. Do të përdorim dronët edhe për monitorimin e trafikut në pikat e nxehta për të pasur një informacion të detajuar gjatë 24 orëve të ditës për gjitha dhe për të njoftuar edhe publikun në rastet e nevojës për të shmangur pikat të caktuara të nxehta me një trafik të shtuar. Gjatë këtij viti në vend pritet rreth 45% më tepër turist në krahasim me një vit më parë, duke e çuar shifrën për gjatë vitit 2024 në 14 deri në 15 milion vizitorë.